Sa shëqer mundemi me konsumu gjatë ditës. Para se me fillu, po du me qartësu që ka dallim në mes të sheqerit natyral edhe sheqerit shtuar. Kur flasim për sheqerin natyral, ky është sheqeri që gjendet në mënyrë natyrale në fruta të ndryshme apo në produkte qumshtet. Sheqeri në këto ushqime vjen me vitamina dhe minerale, si dhe fibra dhe proteina të cilat e ngadalësojnë absorbimin e sheqerit në gjak. Ndërkas të sheqeri shtuar, hyn sheqeri i cili ushtohet ushqimeve gjatë përgatitjes apo për punimet, si sheqeri i bardhë, sheqeri i kaftë, mjalta, sheqeri i kokosit apo shurupi i fruktozës. Konsumimi i tepërt i të cilit mundet me shkaktu shtim në pesh apo rritje të rrezikut për smundje kronike si smundjet e zemrës ose diabeti. Rekomandimi është mos me i konsumë ma shumë se 25 deri në 36 gram sheqer të shtum në ditë. Në lugë, kjo përkthehet në 6 deri 9 lugë të mesme në ditë. Një lugë e mesme i ka rreth 5 gram sheqer. Këtë sasi mundeni me llogarit duke shikuar se sa shton një sheqer në ushqime apo pije, ose duke lexuar vlerat ushqyese të produkteve për me pa sasinë e sheqerit të shtuar. Është me rëndësi me ulë sasinë e sheqerit të shtuar që konsumoni, është gjithashtu shumë me rëndësi me ditë që konsumimi i sheqerit shtuar ndonjëherë është krejt në rregull. Pra qeci është sasia. Qëllimi nuk është me eliminu komplet sheqerin, por me bu zgjedhje më shëndetshme duke u përqendru në ushqime të pasura me vlera ushqyese si vitamina, minerale, fibra, proteina, yndyrna shëndetshme shumicën e kohës.